Do të mësojmë në këtë moment e për parashikimin e motit në vendin ton, do të shkojmë njërë në një komunikim të drejt për drejt me Meteo Alp, sot do t'jemi me sinoptikanen Lajda Porja. Lajda, të përshëndes dhe të uroj një aftë mbarë. Përshëndetje, një aftë mbarë edhe për ju. Si pritet të jetë moti për gjatë kësa jave, pikë së pari në teritorin e Shqipërisë? Atëherë në fakt do theksoja që dita më problematike është dita e sotme, dhe pse ka nisur me vranësira dhe rreshje të pakta në veri, pritet që nga ora në orë të kemi shtim të intensitetit të rreshjeve, parashikohet në fakt që rreshjet janë problematike nga ora 12 deri në orën 16 kryesisht veri perëndimi dhe qendra. Do të ketë rrebeshje shiu, shoqëruar her pas here me stuhi të fortë ajere, rreshjet do të jenë edhe në formën e shtrëngatave duke sjell probleme në disa zona të veri perëndimit, në zonat e Shkodrës dhe në Shkodrës po ashtu Kruja, Tirana, pjesërisht Elbasani. Më pas orës 16 ne presim që të kemi një shtim të intensitetit të rreshjeve kryesisht në zonat jugore, ku do të jetë Vlora, Gjirokastra, Përmeti dhe Saranda, të cilët do të marrin rrebeshje shiu të paktën deri në orët e vona të mbrëmjes. Pra deri sonte në orët e vona të mbrëmjes, moti do të jetë problematik në disa zona të qytetit, të qyteteve të ndryshme të Shqipërisë, dhe sidomos përgjatë ndërsirës perëndimore, duke sjell lokalisht edhe rreshje intensive, her pas here të shoqëruar me stuhi detare, janë ciklone tropikale të cilat janë prodhuar edhe përgjatë ditës së djeshme për shkak të temperaturave shumë të larta që kemi përjetuar dje. Ndërkohë, temperaturat vijojnë të jenë të larta edhe pse moti është me rreshje, ku maksimalit janë edhe 20 apo mbi 20 gradë. Ka një përmisim të situatës së rreshjeve të martën dhe të mërkurën, pra të martën dhe të mërkurën rreshje që do të mbeten prezente do të jenë në sasi të pakta, pra situata më problematike do paraqitet sot, ndërkohë kemi ditën e enjtë rreshje të izoluara. Edhe pse është dita e verës, nuk do të jetë një ditë ideale vere, pasi do të ketë brëndësira, do ketë her pas here momente me rreshje. Nuk mund të themi situatë alarmante dhe problematike si kundër presim sot pas vite, por do të jetë një moti paqëndrueshëm të premte dhe në fundjavë do të kemi dhe përmisim të motit. Nuk ka ndryshim kolosal duke filluar nga e marta dhe deri ditën e premte, kemi një luhatje të lehtë të temperaturave, do jenë tipike të pranverës ku maksimale do jenë 18-19 gradë, ndërkohë mëngjeset janë relativisht të ngrota, prandaj dhe rreshjet gjatë ditës së sotme dhe në vijim do jenë kryesisht rreshje shiu në të gjithë territorin, sepse edhe në zonat malore janë rreth vlerës 4 apo 5 gradë. Qartë, në zonat bregdetare pritet të ketë problematika duke pasur parasysh edhe fundjavën ku të paktën në Durrës është përzulluar edhe lundrimi. Sot do të jetë situata mjaft problematike deri vonë në mbrëmje, ku në momentet veçanta do jenë brigjet joniane ku parashikohet që her pas here era të jetë intensifikuar deri në 75 km në orë, 80 deri në 90 km është kanali Otrantos, pra në ditë të hapur, madje në ditë të hapur shkon dallëzimi deri në 8 ball, pra nga 6 deri në 8 ball, prandaj është dhënë edhe lajmi që nuk duhet të udhëtojnë tragjetet për shkak se ka filluar që dje dhe mbetet prezente deri sonte. Le të themi rreth orës 9:30. Pra shikoj që të ketë një rënje të erës duke filluar që nga mëngjesi ditës së martë dhe në vim ku do të ketë një erje më shumë se 45 deri në 50 km në orë dhe një qetësim të brigjeve detare. Sot problematike situata janë rrebeshjet e shiut, her pas herë në formë shtrëngata, janë parametri erës ku do ketë her pas herë stuhi, është Shkodra që paraqit një problem. Shkodra do të thoja ka problemi nga ora 12:30 deri në orën 3 apo 4 të pas ditës, aty është ky është intervali ku do të ketë intensitetin më të lartë të rreshjeve. Ndërkohë Tirana është pas orës 1:00 për mes vitës, le të themi, dhe në orën 3-4 vetë problematike, dhe jugu nuk është problematik për gjatë para ditës, ndërkohë pas orës 4-5 pritet një intensifikim i zonave jugore, por sërish mbetet beril dhe qendra, disi epiqendra e kësaj stuhie ciklonare, e cila ka përfshirë Shqipëri, dhe jo vetëm Shqipëri, po edhe një pjesë mirë të Ballkanit. Po, edhe për të folur së fundmi për vendet e rajonit, si do të jetë moti atje? Atëherë problematike gjatë ditës së sotme, më të theksuar do ketë Malizi, aty do të jenë stuhit e erës dhe rreshjet më të shumta, pritet që në pjesën e dytë të ditës të kemi zhvillim të vranësirave duke sjellë rreshje në një pjesë mirë në zonat perëndimore dhe jugperëndimore të Republikës së Kosovës. Ndërkohë në pjesën e pasdites, le të themi pas orës 3 dhe 4, ka një intensifikim Republika e Maqedonisë së Veriut, ku edhe aty nuk do të mungojë rrebeshje dhe pjesa më e madhe e Ballkanit është në syrin e këtij
ciklonit tropikal i cili ka përfshirë, le të themi, të gjithë Ballkanin perëndimor. Ka një përmirësim të dukshëm duke filluar nga e marta, edhe pse reshet mbeten prezente në Kosovë dhe Maqedoninë e Veriut të martën, të mërkurën parashikohet që reshet janë shumë të pakta dhe jo problematike. Dita e njëjtë sjell një rënje të temperaturave duke risjell shfaqjen e dëborës në disa zona të Kosovës dhe të Maqedonisë së Veriut, por le të themi dobor në sasi të pakta dhe ndërkohë ka një përmirësim të motit të premtën dhe në fundjavë. Malizi për shkak të temperaturave të larta, një pjesë e mirë e zonave malore do të ketë edhe një shkrirje të dëborës duke sjell probleme. Por duhet theksuar në fakt që kur ka probleme Malizi pa diskutim e ndjen edhe pjesa veriore veriprendimore e Shqipërisë. Qartë, Lajta, të falenderoj për gjitha informacionet që ke përcjell në studio. Të nderuar teleshikues, ky ishte parashikimi i motit nga Meteo Alp.